Të shkuat ndalim dhe të shojmë situatën e COVID-19. Në fakt, varianti Delta ka mbritur tashmë në Shqipëri, dyshimet ishin edhe më herët, por Ministria e Shëndetësisë, autoritetet shëndetësore në vende kanë konfirmuar një fakt të tillë ditën e djeshme, pasi kanë marrë edhe përgjigjen e analizave nga laboratori në Berlin të Gjermanisë. Unë kam në lidhje të drejtë për drejtë doktor Kita Sallabandon nga Madridi, nga Spanja, në këto çaste. Profesor, përshëndetje, faleminderit që jeni në ABC. Ishte një moment kur menduam se nuk do të flisim më për COVID-19, varianti Delta na duke si kur ishte i izoluar brenda Indis, tashmë ka një shpërndarje në thuajse gjithë botën. Në një pjesë të vendeve, natyrisht më shumë, është konfirmuar së fundmi se është edhe në Shqipëri. Spanja po ashtu është e prekur nga varianti Delta. Ta nisim së pari, çfarë është mësuar për këtë variant të COVID-19? Çfarë dim deri tani? Po, është një variant që ka karakteristikën kryesore që ka është që është më ngjitës se variantet e deritanishme. Kjo do thotë që sipas të dhënave që kemi neve nga Instituti Karakteristikë, që është instituti që merret me këto studime, është 60% më infektues se variantet aktuale. Duke qenë më infektues se variantet aktuale, rritet numri të smurëve dhe ka kapur kryesisht moshat e reja popullatës, jo pse që ka një specifik. Por sepse vaksinat që janë bërë në moshat e mëdha, mbi moshat 40 vjeç, për shembull, e kanë frenuar, sepse nëse do të marrim të dhënat e Spanjës, 83% e atyre që janë shtruar sot në spital janë ata që nuk kanë bërë vaksinën. Vetëm 5% e atyre që janë shtruar në spital janë ata që kanë bërë vaksinën. Kjo do thotë që vaksinat të cilët janë bërë Pfizer, Moderna, AstraZeneca o Janssen kanë pasur një mbrojtje ndaj variantit Delta, por karakteristika e variantit Delta është kapaciteti për të shpërndarë. Thuhet sipas të dhënave të virologëve që kemi luajtur, edhe në një kontakt me 4 ose 6 sekonda me një njeri të infektuar me vije ajrore të hapur mund të shkaktojë infektimin nga varianti Delta. Kjo sa i takon prekshmërisë, pra përhapjes që është më e shpejtë, por rëndesës klinike. Çfarë është vënë re deri më tani? Është interesante që ka shenja të një gripi të thjeshtë, dhe më të nga ruf, ka një temperaturë së febrile, ka pak dhimbje të koke i dhimbje të trupit, dhe më të nga që nuk ka të shenja të një këtë forta të COVID-19 deri tashti, po ka ajo që ne vequam një respirado të thjeshtë, sa shenja klinike me një temperaturë së febrile, me hund, me pak koll, me pak kongestion nazal, këto janë karakteristikat e një gripi të thjeshtë të letë. Po si pasoja? Si pasoja në shëndetin e njeriut? Pra janë po të njëjtat, janë po të njëjtat shenja, pra prekja e mushkërisë, problemet me veshkat. Pra ku dëmton më shumë? Nëse flasim me terminet e tyre të smurëve që janë të infektuar, domethënë pasaj në formë të rëndë ose që janë shtuar në spital, ka të njëjtat karakteristika. Po mortaliteti, për shembull, nëse do krahasojm Spanjën sot me Spanjën e janarit, që ne mendojmë që jemi në pikun ose ka duke rënë bala e pestë. Në qëse janar këmi pasur 700 humbur jetë, sot kemi 29. Dhe më tërën që agresiviteti që lidhet, sepse më prej kryesisht moshat e reja, me gjithat karakteristikat që ka COVID-19, me problemet të shëndetësisë respiratore, të fibrozës, të problemet të koagulimit, të problemet të neuropative periferike, po duke kapur moshat e reja, atë reagojnë në mënyrë më të pavoshme. Dhe më tërën që nuk e kemi atë klinikën klasike, që kemi pasur në moshat e vjetra deri para 6 muajsh. Në rast se variantet e para, tek moshat e reja ishin thuajse të pandjeshëm dhe shumë rrallë, vetëm tek ata që mund të kishin probleme të tjera, mund të çonin deri në shtrimin në spital apo deri në fatalitet. Me këtë variant, meqense po preken më masivisht moshat e reja, në rast se do t'i ndanim në përqindje më të madhe, e kalojmë pa u ndjer, pra si një rrugë të lehtë, apo kalohet në përqindje të konsiderueshme edhe në sëmundje të rëndë? Në përqindje më të madhe, shiko, duhet kemi parasysh që kemi dy karakteristika sot në botë. Për shembull, vaksinimi i popullatës, Spanja ka mbi 54% të popullatës të vaksinuar me dy doza. Do të them që ata që janë të vaksinuar janë të mbrojtur. Moshat e reja, natyrisht që po e buajnë këtë kryesi që po e buajnë moshat e reja, kemi pasur pak mortalitet pikërisht për këtë arsye, sepse janë moshat e reja të cilat po e buajnë. Nëse këtë i kapi moshat e vjetra, atëre në moshat e vjetra të cilat përsëritet, ky variant për shkakun, atëre ai ka të njëjtat fatalitet që ka COVID-19. Megjithatë kanë mbrojtje nëse kanë marrë vaksinën. Për shkakun kanë pasur dy specializantë të mi, të cilët kanë qenë të vaksinuar me Pfizerin, dhe para dy javësh u infektuan me COVID-19, me variantin Delta, që do të thotë që
po e kaluan në formën shumë të lehtë, shumë të lehtë. Shumë të lehtë. Pra kush është i vaksinuar me të dyja dozat e kalon në formë më të lehtë. Tani meqense pas kësaj ka filluar një epje shumë e madhe për të marrë vaksinën dhe në mos gabojmë, edhe në Spanjë shpoi një gjë, njerëzit mezi po presin të marrin vaksinën me këtë që po shohin tashmë me variantin Delta, për ata persona që kanë arritur të marrin vetëm një dozë deri tani, funksionon një lloj mbrojtja? Ja, jo, janë më pak të mbrojtur, janë rreth 33% të mbrojtur. Domethënë ata edhe këtë që disa autorë për shembull, nëse shikojmë në spitalin kemi 83%. Ta duke që nuk kam bërë 11% janë ata që kam bërë vetëm një dozë të vaksinës, dhe 5% janë ata që kam bërë 2 dozë. Këtë rëvon 2 doza. Këtë rëvon që ata që kam bërë një dozë janë më pak të mbrojtë se ata që kam bërë 2 dozë. Kështu që neve po insistojmë shumë që të bëjmë të 2 dozat e vaksinimit, dhe mendojmë që në muajin shtator të kemi vaksinuar rreth 70% të popullatës, edhe po mendojmë që të fillojnë vaksinimin me gjithse kemi probleme të moshave shkollore, të moshave 10-12 vjeç. Ndërko, doktor, ka një pikpyetje shumë të madhe që akoma nuk e kemi shumë qartë se çfarë ndodh me këto variante të reja. Meqense një pjesë e mirë e popullatës e ka kaluar koronavirusin, që mund të ketë kaluar variantin fillestar, që do thotë që vitin e kaluar, mund të ketë kaluar variantet e tjera, ato britanik, sikurse u pagzua që hyri edhe në Shqipëri apo edhe versione të tjera. A ka patur raste në Spanjë personash të cilët kanë kaluar njëherë COVID dhe janë prekur nga varianti Delta? Ka raste të konfirmuara dhe në çfarë rëndese? Ka raste të konfirmuara, por megjithatë dhe ata që kanë kaluar COVID-19 me variante të tjera kanë krijuar një imunitet natural, nga antikorpe dhe imunitetin qelizor që shumë rëndësishëm që ta teksojnë, dhe kjo bën që kur preken me variantin Delta kalojnë në formë të lehtë. Shiko, unë duhet ju të regoj, ju shpreh një shqetësim që kemi neve. Është Europa, po dhe Shqipëria, janë vëndet të cilët po shkojnë shumë mirë me vaksinimin e popullatës. Po mos harroni që kemi pjesën tjetër të botës që nuk po vaksinohet, dhe neve kemi kontakte të mëdha me botën, me vëndet të ndryshme të Afrikës, të Azisë, të Amerikës Latine. Dhe, por derisa nuk kemi një vaksinim global të mbi 50% të pak të në popullësit të botës, në ota mund në dali variantet të tjera, mund në dali varianti alfa, mund në dali varianti beta, që që është rëndësishme që jo vetëm të vaksinohet Europa, jo vetëm vaksinohet Shqipëri, Amerika, ose vendet e shqiruara, të duhet vaksinohet në mënyrë globale të bota që të mund të kemi një mbrojtje reale, sepse virusi adaptohet në kushtet të reja dhe mund të dali variantet të tjera të cilat neve nuk e dinë si do t'jemi mbrojtur. Deri tashti, me variantet aktuale, me vaksinim, jemi të mbrojtur. E kuptoj. Shumë një kërë një rast, për shumë Rusia ka pasur 24.000 të infektuar dhe ka kati 800 të vdekur të raportuar dje. Në vëtojnë që shqiprat e të vdekur në Rusi, që kanë bërë vaksina të në mënyrë, ose janë përpjekur bërë vaksina në mënyrë masive, nuk janë shumë të pavoshme. E qartë. Ndërko, për të mbetur pak të ka jo që përmëndët pak më parë, që lizat e kujtesës, të i quajmë thjesht që të kuptojmë më thjesht. Pra, një person që ka kaluar COVID, qoftë edhe në muajt e parë kur filloj pandemia, mund të shkoj të bëj testin serologjik, nuk i rezultojnë të ketë antitrupa. Por ka që lizat e kujtesës, të cilat, dhe në shfarë masë mbrojnë, sepse është kryuar një loj paniku të këshumë njerës që shkojnë bëjnë testin serologjik dhe nuk u dalin antitrupa. Dhe ka panik, dhe kjo ndodhe me shumë njerës që kam bërë dhe vaksinën dhe nuk u dalin antitrupa. Po, ose i dalin shumë pak. Luaj të eksuar shumë qartë, dhe të kemi antikorpet dhe mbrojtëm qelizat e kujtesë dhe mbrojtëm qelizore. Deri tash një shiko, deri tash një neve po bëjmë një debat të madhë që është nevojshme të bëjmë një vaksin të treta po jo. Kjo po nisë shumë së mi të gjitha nga këto firmat e prodhimit të vaksinave, se cilët kërkojnë që të bëjmë një dozë të treta vaksinit. Por, ditën e shtunë është patur një debat shumë e madhë, në Spanjë, në institute shkencore, të epidemiologët, virologët, dhe në tani kam vendosur që nuk është nevojshme të bëjmë vaksina, një vaksine të tretë. Sepse edhe në ata, si që e shpjeguat, që kanë kaluar COVID-in dhe nuk kanë antikorpe, ekzistojnë mbrojtja qelizore. Dhe kjo është fakti që po e ndodhim tash, do më dhëmë, që ata që janë infektuar me variantin Delta, nuk është kanë pasur një klinik, ose një shëndetësi të rëndë, ose po kalojnë keq, po kalojnë sepse janë të mbrojtur. Do të shohim në shtator, në tetor, në qoftë se do të bëjmë përsëri një analizë të situatës dhe çfarë do bëjmë, si do të jetë gjendja e mbrojtjes, po ka për kë. Ata që kanë kaluar COVID-in dhe ata që janë vaksinuar, janë përafërsisht në 80-90% të mbrojtur nga varianti Delta.
Meqense ne shpresojmë shumë këtu në Shqipëri që të kemi kryer atë imunitetin e masës, sepse shifrat nuk i kemi shumë të larta, i kemi më të larta se para 3 javësh, ku arritëm me 1 të infektuar në ditë ose me 2 të infektuar në ditë. Por ne kemi gati 2 muaj që nuk kemi fatalitet, nuk kemi vdekshmëri dhe ky është lajmi më i mirë dhe numri i shtruarve në spital është shumë minimal. Është shumë i ulët. Pesa apo 6. Është fantastike ajo që ka ndodhur në Shqipëri. Unë nuk kam nisur juve 2 diapozitiva. Po, do ti flasim dhe ato. Do ti diskutojmë. Në situatën në Shqipëri dhe Shqipëria është një nga vendet të cilat rezultatet i kanë më pozitive. Dhe me gjithë se nuk ka marrë masat shtrënguese, që kemi marrë edhe në Spajnë, për shumë në Barcelonë, në zonën e Barcelonës, të Katalonjës, janë duke mbyllur plazhe, janë duke mbyllur diskoteka, në pjesën e Valencës, kemi filluar të bëjmë përsëri kufizimet orare, kemi një numër të kufizuar të njerëz dhe të cilin ikin në plazh. Këto të krasëm në Spanjën, që ka bërë shumë vaksinime, është një vend i zhvilluar dhe Shqipëria, që natyrisht që ka një PIB më të vogël se Spanja, Shqipëria ka rezultate më të mira dhe pronuar është kjo është një gjë që e pres me shumë kënaqësi dhe e kam thënë herë të tjera që duhet studiuar përse ndodh kjo në Shqipëri, domethënë që ka rezultate kaq pozitive. E këtu duhet të ndalemi pak. Këtu duhet ndalemi pak, profesor. Pse? Sepse ajo çfarë po shpresojmë në këtë moment është ky imunitet i masës, sepse një pjesë e madhe njerëzve mund ta kenë kaluar edhe pa u ndier ose e kanë kaluar më lehtë, kanë qëndruar në shtëpi, dihet që jo të gjithë vajtën bën tamponët, që të kuptojë ai kishin kaluar apo ishin me Covid apo jo. Por, me qënë se është bërë e ditur nga studimet, se antitrupat mbrojnë deri në 9 muaj zyrtarisht, por mund të shkojnë deri në 12. Kjo pjesa e qelizave të kujtesës, është më afat gjatë, ka të dhëna për këtë? Me qënë se duket se edhe kjo pjesa mbronë. Natyrisht, kjo biles ka dy grupe shkencarë. Është një grupë shkencarë me ndojë që me qelizat e kujtesës do t'jemi të mbrojtur përjetësisht. Dhe ka një grupë shkencarës që mendojë me qelizat e kujtesës do t'jemi mbrojtur për një afat kohor që mund t'jetë 1 vit, mund t'jetë 2 vit, 2 vite, për këtë du t'a shofim, prandaj jo t'ashtë në muaj shtator, të torë, do bëjmë analizën e situatës e qelizave të kujtesën, që jo e quenë, do më të mbrojtën qelizore që e quenë. Problemi shkencarës ka dy shpjegime. E pa është shpjegimi që... Më të gjojnë? Po, të gjojnë. Kemi pak ngrirje të figurës, po gjenë është në regullë. Kemi humbje të sinjalit. Kemi humbje të sinjalit. Doktor, edhe njerë do të tentojmë sërish lidhjen, do t'ju marrin sërish nga regjia. Pra kam në linje të drejtur drejt doktor Kita Sallabandën, nga Madridi, në Spanjë. Spanja ka një përhapje të gjerë të variantit Delta, i cili zyrtarisht kam britur tashmë dhe në Shqipëri. Shqipëria është ndër vendet që ka numrin më të ullur të infektuarve edhe me këtë variant të COVID-19, pra të Deltës. Nuk kemi vdekshmëri, kemi raste shumë pakta ditore, kemi raste shumë pakta edhe të shtrimeve në spitale. Ajo çfarë vlen të thuhet, është mbrojtja nga vaksinimi, që përmend edhe doktori që është e vërtetuar tashmë, është mbrojtja nga imuniteti natyral, pra për gjithë ata që kanë kaluar COVID-19, ka një mbrojtje të mirë, edhe pse mund të mos kenë më antitrupa, sepse janë qelizat mbrojtëse ose qelizat e kujtesës, për t'i thënë më thjesht, sepse këtë funksion kanë, që njohin virusin dhe na mbrojnë. E kjo duket se është e favorshme të paktën për Shqipërinë, meqense jemi popullate vogël dhe pjesa më e madhe e njerëzve ose janë vaksinuar ose e kanë kaluar COVID-19. Pavarësisht kësaj duhet bërë kujdes gjithmonë, sepse situata është e rënduar me këtë variantën gjithë Europën, e padyshim edhe hyrjet do të jenë edhe më të shumta edhe në kohët në vazhdim.